إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. تداشو بالليزر فلندريمي تكون الله أتوى فلندريم بريتي كرقوم ديهم ذفاليا dhe vetëm ati i lutemi të na mbrojnë nga të këqijat e vetveteve tona. Këdo që Allahu lartësuar e udhëzon në rrugën e drejtë, askush nuk e çon dot në humbje. Dhe këdo që Allahu lartësuar e lën në humbje, askush nuk mund ta udhëzojë në rrugën e drejtë. Dëshmoj se nuk ka zot tjetër përveç Allahut, dhe se Muhamedi është robi i Allahut dhe i dërguar i tij. O besimtar, kijeni frikë Allahut dhe mos vdisni ndryshe veç se duke qenë musliman. Fjalët më të mira janë fjalët e Zotit. Udha më e mirë është udha e të dërguarit tonë Muhamedit alayhi salatu wassalam. Shpiket në fe janë bidat. Bidatet janë humbje dhe humbje e çon njeriu në zjarrin e xhehenemit. Jemi duke treguar dhe duke shpjeguar disa lutje të profetit sallallahu alaihi wasallam, të cilat i ka përmendur autori Imam an-Nawawi rahimahullahu ta'ala në librin Riyadus Salihin në kapitullin e lutjes. Abdullah ibn Abbas radhiyallahu anhu tregon se profeti sallallahu alaihi wasallam ka bërë këtë lutje: Allahumma ighfir li khati'ati wa jahli wa israfi fi amri wa ma anta a'lamu bihi minni. Allahumma ighfir li jiddi wa hazli wa khata'i wa 'amdi wa kullu dhalika 'indi. Allahumma ighfir li ma qaddamtu wa ma akhartu wa ma asrartu wa ma a'lantu wa ma anta a'lamu bihi minni. أنت المقدم وأنت المؤخر وأنت على كل شيء قدير. Këtë lutje profeti sallallahu alaihi wasallam e bënte në hyrjen e namazit të natës. Siç dihet, pas tekbirit fillestar, besimtari lexon lutjen e hapjes. Zakonisht ne lexojmë lutjen subhanakallahu bihamdik deri në fund. Por ka edhe disa lutje të tjera për hapjen e namazit. Sikur sa është lutje që bënde profetis sallallahu alaihi wasallam kur hapte namazin e natës. Allahumma leke alhamdu, enta nuru samawati wal ardi wa man fihinna. Wa leke alhamdu, enta qayyimu samawati wal ardi wa man fihin. O Allah, ty të takon lavdia, ty të takon falenderimi, ty të takon mirënjohja, se ti e drita e qejve dhe e tokës. Pra ti ke ndriçuar qejt edhe tokën. O Allah, ty të takon lavdia, sepse ti je mbajtës i qejve dhe i tokës. Ai që mban qejt edhe tokën, që të mos rënohen, të mos shkatrohen, është Allahu subhanahu wa ta'ala. Si thot në Kur'an, inna Allah yumsiku as-samawati wal arda an tazula, wa la in zalata in amsakahuma min ahadin min ba'di. Allahu lartësuar është ai që i mban qejt edhe tokën, që të mos zhduken dhe të mos shkatrohen. Se në qofë se nuk do t'i mbante Allahu i lartësuar, ato do të shkatroheshin. Pra fakti që qejtë dhe toka funksionoj në këtë mënyrë kaq të mrekullueshme, dëshmon se mbajtës i tyre është krijuesi gjithçkaje Allahu i lartësuar. Dhe pa dyshim, për këtë fakt, Zoti është i lavdishëm, është i madhërishëm, dhe ati i takon madhëria, lartësia dhe lavdia. ولك الحمد انت ملك السماوات والارض تيتو تكون لافديا ستي سندوسي شيفه دي توكس ولك الحمد لك ملك السماوات والارض
ty të takon lavdia, sepse vetëm ty të përket pushteti i qiejve dhe i tokës. Kështu vazhdon të lutjen profetit sallallahu alaihi wasallam. Pastaj thoshte, Walekë elhamdu, entë elhaqt, wa wa'duka haqqun, wa liqa'uka haqqun, wa qawluka haqqun, wa ljennetu haqqun, wa naru haqqun, wa nëbijuna haqqun, wa Muhammedun sallallahu alaihi wasallam haqqun, wa sa'atu haqqun. O Allah, ty të takon lavdia, se ti je i vërteti, dhe fjalët e tua janë të vërteta. Premtimi yt është i drejtë dhe i vërtetë, është hak. Takimi me ty në botën tjetër është hak, është i pa diskutueshëm. Dhe xheneti është hak, zjarri është hak, pejgamberët janë hak, janë të dërguar nga Zoti. Pejgamberi Muhammedi a.s. është hak. Dhe kiameti është hak. Do të bëhet, është i pashmangshëm. Pastaj profeti sallallahu alaihi wasallam fillon të lutjen, të cilën e tregon Abdullah ibn Abbas radhiyallahu anhu. Dhe thoshte Allahumma bika Allahumma laka aslamt, wa bika amant. Wa bika amant. Wa alayka tawakkalt. Wa ilayka anabt. Wa bika khasamt. Wa ilayka hakamt. O Allah, ty të jam dorëzuar si musliman. Ty të kam besuar, ty të mbështetem, te këti kthehem me tëube, me pendim, me bindje dhe me ibadete. Wa i lejke enebtu, wa bike khasant, dhe me faktet, me argumentet që mjefti, kundërshtoj kundërshtarët e tu, dhe me fuqin argumentuese që mjefti imposht ata, ose kur është fjala për luftë, për gjihad, me fuqin që mjef ti, imposht armisht e tu, o bike khasant, o ilejka hakemt, dhe të këti, ty të referohen për gjykim. I referohen librit tanë, dhe sunetit të dërguaj tanë për gjykim në të gjitha qenështjet në cilat lindin mos marveshja apo kundështime mes njëzve. La, Allahumma gfirli ma qaddamtu wa ma akhart, o Allah, falë gjunahet e mija të hershme, gjunahet e më vonëshme, falë gjunahet që i kam bërë largë syve të njërzve, dhe gjunahet që i kam bërë në prani të njërzve, nuk ka të adhruar tjetër me të drejtë për veshteje. La ilaha illa antë, wa la ilaha gajruk, nuk ka zot tjetër për veshteje. Wa la hawla, wa la quwwata illa billah, dhe nuk mund kihet fuqit, për të bërë ndonjë lëvizje, për të bërë ndonjë veprim, dhe asë nuk mund të ndryshoj gjendja pa vullnetin, pa fuqin, dhe pa suksesin që t'jep Allahum subhanahu wa ta'ala. Kjo ishte lutja që bënde profetis sallallahu alaihi wasallam kur hapte namazin e natës. Ndërsa, lutja tjetër që tregon Abdullah ibn Abbas radhiyallahu anhu, është një formë istighfari që bënde profetit, kur kërkon të falje sallallahu alaihi wasallam, kur thoshte, Allahumma gfir li khati'ati. O Allah, më fal mua gjunahin tim. Më fal mua teprimet, tejkalimet, se normalisht njeriu mund t'i tejkalojë faqe. I tejkalon faqe për shembull kundrejt Zotit të tij duke bërë gjunahe apo duke lënë pas dore detyrat. I tejkalon faqe kundrejt njerëzve, ndoshta duke lënduar ndonjë njeri, duke i bërë padrejti ndokujt, duke thyer ndikë. E kështu me radhë. Pra njeriu i kalon fasin. Prandaj duhet i lutet Zotit të Madhërisëm që t'i falë veprimet dhe të i kalimet e caqeve, kufive të vënë nga Allahu i lartësuar. O xehli, dhe gjunahet që i kanë bërë nga padituria. Në fakt të gjitha gjunahet njeriu i bën nga padituria. Edhe pse mund të jetë vetdijshëm se është gjunah. Sepse në qoftë se njeriu e di që diçka është gjunah dhe e bën atë, kjo do të thotë që ai në momentin e bërjes së gjunahit nuk e ka vlerësuar siç duhet madhërinë e Zotit. Se po ta ndjente madhërinë e Zotit madhërisht në momentin që bën gjunahin, nuk do ta bënte gjunahin. Pastaj profeti sallallahu alaihi wasallam thoshte: "Allahumma ighfir li wa ma anta a'lamu bihi minni", dhe gjunahet të cilat ti di më mirë se unë.
Allahumme gfir li ciddi ve hezli. O Allah mufar günahı ki onu kan bör seriozisht. Dhe günahı ki kan bör yo seriozisht. Allahumme gfir li khatai ve amdi. O Allah mufar günahı ki kan bör me dashje. Dhe gabimet ki kan bör pa dashje. Ve kullu dhalika indi. Se të gjitha këto unë ka. Në fakt profetit sallallahu alaihi wasallam këtë e thoshte për modesti. Dhe për të mësuar ummetin e tij, për t'ia mësuar ummetit se si duhet bëjnë lutje Zotit, se si duhet i kërkojnë falje Allahut të lartësuar, dhe të kërkojnë falje për gjitha gjunahet, për gjitha format dhe mënyrat e gjunaheve, për të gjitha shkelet që mund bëjë njeriu, në çfarëdo lloj gjendje që ose ai. Pastaj thoshte Allahumma ighfirli ma aqaddamtu wa ma akhart, wa ma asrartu wa ma a'lant. O Allah, në falë gjunahet që i kam bërë më herë, gjunahet që i kam bërë më vonë, apo gjunahet që do t'i bëjë më pasë. Falë gjunahet që i kam bërë lërgë syve të njerëzë, edhe mi falë gjunahet që i kam bërë në publik, para syve të njerëzë. Entel mu kaddimu, entel mu akhir, sepse ti je a i që afron atë që dëshiron dhe lërgon atë që dëshiron. Allahu lërcuar afron atë që dëshiron duke më shiruar dhe duke a falë gjunahet. Dhe largon atë që dëshiron, duke mos e afruar e duke mos e falur gjunahet. Allahu lartuar ngre në gradat të larta, atë që dëshiron, dhe e çon poshtë, në shkallët e ulta të zjarrit të xhehenemit, atë që dëshiron. Allahu lartuar çon në xhenet atë që dëshiron, dhe largon e lën prapë atë që dëshiron. Dhe të gjitha këto rrjedhin nga dy emrat të Zotit. Janë gjurëm që vinë nga dy emrat Zotit, El Muqaddim dhe El Muakhir, të cilat përmende në këtë hadith. El Muqaddim është ai që qonë për para atë që dëshiron dhe lë pas atë që dëshiron. E qonë për para robin duke më shiruar, duke e falë, duke e ngritur gradën, duke e mundësuar që të bëjnë i badetet, të bëjnë tove, dhe rrjedhimisht bëhen banorë gjennetit. Në të kundërt, e lë prapa, duke më shiruar, duke më se falur, duke mos ja bërë mbarë që të bëjnë tobe, të bëjnë ibadete, të thehet tek Allahu i lartësuar, e rrjedhimisht përfundon në zjarrin e xhehenemit, Zoti na ruajt prej tij. Anta al-muqaddim wa anta al-mu'akhir wa anta ala kulli shay'in qadir. Dhe ti ke fuqi për të bërë gjithçka. Këtë hadith e shënon Buhariu dhe Muslimi në dy sahiha të tyre. Aisha radhiyallahu anha tregon se profeti sallallahu alaihi wasallam lutej në këtë mënyrë. Pra dhe kjo ka qenë një lutje profetit, cilin do ta përmend tani. Allahumma inni a'udhu bika min sharri ma 'alimt wa sharri ma lam a'lam. O Allah, më mbro nga dëmi i atyre gjërave që unë i di. Dhe dëmi i atyre gjërave që unë nuk e di. Pra nuk e di se janë të dëmshme. Më ruaj nga të gjitha dëmët, nga të gjitha këqijat. Se ka gjëra që ne e dim se janë të dëmshme. Por në qovë se nuk në mbron Zotë i madhërishën për tyre, ne nuk dhe temi të mbrojtur. E dim që shejtani është i damshëm, që gjindë janë të damshëm, magjia është damshme, magjistarët janë dëmtues. Por në qovë se nuk në mbron Zotë i madhërishën, ne jemi të pa mbrojtur. Gjithashtu, ne e dim se shumë punë janë të damshme, nësa Allahu lesu nuk në rrumë për tyre, nuk dhe temi të mbrojtur. Po ka edhe gjara, damine të cilave ne nuk e njohim, ne nuk e dim. Shpesh njeriu mendon se diçka është dobishme, por ajo për ta mund të jetë dëmshme. Për shembull, ndoshta ndonjë martesë jo e hajrit, ndonjë lidhje jo e hajrit, ndonjë tregti jo e hajrit, ndonjë kontratë apo transaksion i cili nuk është i hajrit. Prandaj kjo është lutje përfshirëse. Allahumma inni a'udhu bika min sharri ma 'alim wa sharri ma lam a'lam. O Allah, më mbro nga të këqijat e atyre gjërave që unë i di. Dhe të këqia të atyre gjave të cilat unë nuk i di. Gjithashtu kemi dhe lutjen që transmeton Abdullah ibn Umar radhiyallahu anhu se profeti sallallahu alaihi wasallam duke bërë lutje thoshte: Allahumma inni a'udhu bika min zawali ni'matik wa tahawuli 'afiyatik wa fujaa'ati niqmatik wa jami'i sakhatik. Rawahu Muslimun. O Allah, më mbro nga largimi i shëndetit. Më ruaj nga shndërrimi i shëndetit tim. O Allah, më ruaj nimetet dhe begatinë që më ke dhënë.
më ruaj nga ndëshkimet e tua të befasishme, dhe më ruaj nga shkaqet që sjellin zemërimin tënd. Shëndeti dhe shmirësi e madhe. Begatit e shumëta që në ka dhenë Allahu lërcuar, pa dyshim, që janë mirësit më dha. Por, ka edhe njërës të cilët i ka ndëshkimi befasishëm i Allahu të lërcuar. Përndaj besimtarit duhet i lutet Zotit madhërishëm që tjaruaj nimetin, tjaruaj begatit, tjaruaj mirësit, tjaruaj shëndetin, tja bëj mbarë punët, ti lutet Allahu të lartësuar gjithashtu që të ruaj nga ndëshkimi befasishëm, dhe të ruaj nga ato shkaqe të cilat sjellin zemrimin e Zotit madhërishëm. Vëllezër, ne vërtet jetojmë në kënaqësi dhe mirësi të mëdha, sepse kemi për të ngrënë, për të pirë, kemi ku të strehohemi, kemi nimetin e fesë, këto janë nimetet mëdha. Pra ne t'i lutemi Zotit madhërishëm që t'na i ruaj këto mirësi, këto begati. Dhe po ta krahasojmë gjendjen tonë me gjendjen e disa muslimanëve të tjerë, do të vrejmë se jemi shumë më lartë. Sepse ka njerëz që vuajnë nga uria, ka njerëz që jetojnë në shkëndijat e armëve, ka njerëz që vuajnë nga kushtet jetike të cilat i nevojiten njeriu në këtë dynjë. Kurse ne nuk vuajmë nga problemet të tjela. Pastaj, njeriu duhet të vlerësoj mirësinë e shëndetit. E ti lutet Allahu të lartësuar që t'i ruaj shëndetin. Se pa dyshim shëndeti është një mirësi e madhe. Fillimisht pejgamberi sallallahu alajhi wasallam ka përmendur diçka që është e përgjithshme. Ka thënë, o Zot, miruaj mirësit që të mos më ikin. E pastaj ka specifikuar duke përmendur shëndetin. Shëndeti është një prej mirësive. Po ama është mirësi e madhe. Një mirësi që nuk e vlerësojnë shumë njerëz. Siç thot profeti në një hadith tjetër, ni'matan maghbunun fihi ma kathirun minan nas, as-sihhat wal faragh. Dy mirësi lanë pas dore shumë njerëz. Shëndeti dhe koha e lirë. Shëndeti dhe koha e lirë janë mirësi shumë të mëdha, të cilat i çojnë dëm shumë njerëz. Profeti sallallahu alaihi wasallam thot gjithashtu në një hadith tjetër, men asbaha muafen fi jasadih aminan fi sirbi wa indahu qutu yawmi fa ka'annama hizat lahu ad-dunya bi hadafirha. Kush gdhihet i me shëndet plot, i sigurt në shtëpinë e tij dhe ka ushqim vetëm për atë ditë, as sikur të ketë gjithë dynjën dhe çka ka në ta. Pra, imaginoni çfarë mirësisht të mëdha që i ka bërë Allahu i lartësuar këtij njeriu. Është gdhirë i shëndetshëm, është i sigurt në shtëpinë e tij dhe ka ushqim për të ushqyer në ditën e tij. Nëse ne mund kemi ushqim për një muaj, mund kemi edhe për një vit. Pra vërtet kemi mirësi të mëdha. Ti lutemi Zotit na ruaj këtë mirësi, të na i shtojë këtë mirësi dhe asnjëherë mos i nënvlerësojmë mirësinë që na i ka dhënë Zoti subhanahu wa taala. Kush janë shkaqet të cilat mund sjellin zemrimin e Zotit? Janë gjunahet. Gjunahet, Zoti na ruaj, sjellin zemrimin e Zotit. Prandaj besimtari duhet të ruhet nga gjunahet. Ti lutet Allahut të lartësuar të ta ruaj nga gjunahet. Ta ruaj nga shkaqet të cilat sjellin zemrimin e Zotit. Ndëshkimi befasishëm i Zotit, për kë vjen? Ndëshkimi befasishëm vjen për ata të cilët janë të shkujdesur. Janë të pavëmendshëm ndaj Zotit. Jepen pas gjunaheve, pas harameve, dhe i kalojnë saqet dhe kufijtë të caktuar nga Allahu i lartësuar, derisa u vjen dëshkimi befasisht Zotin e ruajt. Sa e sa popull u ka ardhur dëshkimi befasisht. Populli nufën duke mendonte se do të ndëshkoheshin në atë formë, aq të rëndë. Ishin të zhytur në gjunahe, të dhënë tej masë pas dynjas. E kishin harruar Allahun dhe e kishin kundërshtuar te masës të dërguar në Zotit Nuhun a.s. Zoti e lëshoi shiun me bëllët në qeli, bërë që të shpërthej ujë nga toka, lumej, liqenet dhe detet dole nga shtrati i tyre, dhe u përmbyt i tërë populli Nuhut. Edhe populli Adit, populli i Themudit,
Firaun dhe ushtria e tij nuk mendonin se do të vinte ndëshkimi në mënyrë të befasishme. Po edhe mjaft njerëz të cilët vdesin prej tërmeteve, prej vulkaneve dhe fenomeneve të ndryshme, nuk mendonin se do të vinte ndëshkimi në mënyrë të befasishme. Po sa njerëz vdesin duke kryer gjunahe, Zoti na ruajt. Merr një shërim drogë dhe vdes në atë gjendje. Pi alkol dhe vdes në atë gjendje. Ban zina dhe vdes në atë gjendje. Këto janë forma dënimi ndaj këtyre njerëzve padyshim. Zoti na ruaj nga ndëshkimi befasishëm. Allahu lartuar i jep afat zullumqarit. Por ama kur i vjen dënimi i Zotit, nuk ka më shpëtim për ta. Profeti ka thënë hadith, inna Allaha la yumli liz-zalim hatta idha akhadhahu lam yufithu. Allahu lartuar i jep afat zullumqarit. Por ama kur i jep dënimin, nuk do të ketë më shpëtim për ta. E pastaj profeti ka lexuar fjalën e Zotit madhërisëm në Kur'an, wa kadhalika akhdhu rabbika idha akhadha al-qura wa hiya zalima. Inë akhdhehu elimun shedin. I këtil është ndëshkimi Zotit tëmë. Kur a i ndëshkon popull, vërtet ndëshkimi Zotit tëmë është i dhemëshëm, është i papërbalueshëm. Këtë hadith e shënon muslimi në sahihun e ti. Pastaj kemi një lutje tjetër, në cilën përmendet se profeti sallallahu alaihi wasallam i lutej Zotit madhërisëm duke thënë, Allahumma inni a'udhu bike min al-'ajzi wal-kasal والبخل والهرم وعذاب القبر هو الله من برون nga paftësia, nga dembelizmi, nga kopratësia, nga matufosia, më mbro nga dënimi i varrit. Allahumma ati nafsi taqwaha wa zakkiha anta khayru man zakkaha anta waliyuha wa mawlaha. O Allah, bëj zemrën time të devotshme, pastruje zemrën time, sepse vetëm ti mund të pastrosh atë. Ente valijuha o maulaha, ti e ndihmues i saj, dhe ti e zotrues i zemrës. Allahumma inni a'udhu bika, min ilmin la yenfa, wa kalbin la takhsha, o Allah, më mbro nga dija e padobishme, nga zemra që nuk ndjen frikë prej teje, nga nefsi që nuk ngopet, nefsi i pangopshëm, o min da'watin la yustajabu laha, dhe nga lutja që nuk pranohet e këti. Këtë hadith e ka transmetuar Zejd ibn Arqam. Këtë hadith ndodhet në Sahihun e Muslimit. Le të shpjegojmë këto frazat lutjes profetit sallallahu alaihi wasallam. Profeti thoshte, o Allah, më mbro nga paaftësia. Paaftësi do të thotë që njëriut mos ketë mundësi të bëj punë të mira, kërkoj rizkun halal, të siguroj mjetet e jetesës, e kështu më ra. Pas të si gjithashtë të thotë, që njëriut të mos ndërmarë shkacet, për rizk, për mirëqenje, për shëndet, për familje, për gjenet, e kështu më ra. Kjo është pas të si. Dhe ka me e thotë hadith, ihris fala ma jenë fa unke, vë sajnë billahi vë la të agjës. Trego interesim për ato gjerët të cilat të bëjnë dobi. Kërkoj ndihmë Allahu dhe mos u bëj i paft. I paft është ai cili, edhe pse i bën shkaqet, nuk i mbështetet Zotit. Por gjithashtu i paft është edhe njëri i cili nuk i bën shkaqet, nuk punon. Do të fitoj gjenetën dhe nuk punon. Apo thotë do të siguroj mjetët e jetesës dhe nuk punon. Dhe të bëhen me fëmi dhe nuk martohet, e kështu me radhë, dhe ky konsiderohet i pa. Më mbro nga dembelizmi, edhe dembelizmi është një sëmundje shumë e rëndë, dhe kemi folur dhe njëherë tjetër për ta, e cila faktikisht ka prekur shumë vlezër musliman. Muslimanit duhet jetë i zhdërvjellët, duhet jetë aktiv, duhet jetë i gjallë. I këtil ka qenë pejgamberi, kështu kanë qenë shokët e pejgamberit, alayhi salatu wassalam, muslimani kërkon rizkun halal, punon për të fituar xhennetin, punon për të ndihmuar familjen, kryen sa më shumë ibadete, pa gjithnjë muslimani është aktiv. Duhet që amalishi njëri edhe mund të lodhet, mund të ogrështohet, ka nevojë që të rahatohet, të freskoj energjitë e tij, të rikthej gjallërinë e tij, por kjo nuk do të thotë që ta çojmë kohën dëm, që të jemi pas çifteve kënaqësive, zbavitjes dhe argëtimit, dhe të lëm punët e kherit. Pasaj thoshte më mbron nga kopratësia, dhe kjo është mundje shumë e rëndë. Më mbron nga matufosia,
leqëria e thyër, ku njëriu nuk merr vetë çfarë mund bëjnë. Apo njëriu nuk është i aftë të bëjë asgjë. Më ruaj nga dënimi i varrit. O Allah, bëje zemrën time të devotshme. Devotshmëria ka vendin në zemër. Devotshmëri do të thotë që ti frikësohesh Allahut. Devotshmëri do të thotë që zbatosh detyrat dhe largohesh nga haramat. Ose e thënë ndryshe, të kesh devotshmëri do të thotë që ndërmjet teje dhe ndërmjet zemërimit të Zotit apo dënimit të Allahut të lartësuar të vendosësh një mburoj, e cila të mbron prej saj. Sepse fjala taqwa vjen nga fjala wiqaje, e cila në gjuhën arabe do të thotë mburoj. Kështu që kjo veti është shumë e rëndësishme, sepse e shtyn njeriu të veprojë punët e mira dhe të largojë nga punët e këqija. Po kush të bën taqi? Kush të adhuron taqwan? Të adhuron vetë Allahun e lartësuar. Mos mendoj njeriu se ka takat vetë, ka mundësi vetë të bëhet i kushtuar ndaj Zotit, apo të bëhet i devotshëm, pa e mundësuar të gjenë Allahu i lartësuar. Është vetëm Allahu ai i cili ta mundson kryerjen e punëve të mira, kryerjen e ibadeteve. Vetëm Allahu të bën që të friksohesh atij, të ndjesh madhërinë e tij. E prandaj ti lutemi Zotit, Allahumma ati nefsi taqwaha, o Allah, vaje zemrën time të devotshme, me frikë ndaj teje. Wa zakkiha, dhe pastroje zemrën time. Zemra e njeriu, domethënë mund të ketë smundje të ndryshme. Siç është menjëmëllësia, është makutëria, është vetpëlqimi, është mburrja, është smira, është xhelozia, është inati, mllëfi. To janë smundje të cilat Zoti na ruaj mund ta shkatërrojnë zemrën. Është edhe frika të cilën njëriu e ka në zemër. Është edhe mungesa mbështetjes tek Allahu. Është mungesa fritës nga Allahu lartësuar. Të gjitha këto janë smundje të zemrës. Ndaj besimtari lutet Allahu të lartësuar që ta pastroj zemrën e ti. Kur njëriu pranon fenë islame, zemrën e ti përzihen. Dëshirat të ndryshme. Dëshirat për mirë, por ndoshta dhe dëshirat për keq. Frikat e mira dhe frikat e këqija. Bëhet një duel. Një betejë në zemrën e robit mes tyre dëshirave. Për shembull, dëshira për të bërë punën sinqerisht për Zotin, por nga ana tjetër dhe dëshira për të duk, për të fituar nan, për të dalë para të tjerëve, e cila është një dëshirë e keqe. Ose për shembull, dëshira për të bërë mirë njerëzve, por dhe dëshira për të grumbulluar sa më shumë, për të pasur sa më shumë për vete. Ose dëshira që të mos ta kalojë askush tjetër. Edhe në këtë mënyrë njeriu për shembull dëshiron që njerëzit u ikin mirësitë që ka dhënë Zoti i Madhërisëm, që quhet smir. Apo njeriu mund të vinë vetë në qef, mund të bëjë ibadete, mund të bëjë punë të mira, mund të merret me dije, me xhihad e kështu me radhë dhe i hyn vetëm në qef. Pëlqen veten e tij, admiron vetveten. E thën ndryshe adhuron veten e tij. Në vend që të adhurojë Zotin, adhuron vetveten. E kështu ka njerëz që adhurojnë namën e tyre, adhurojnë famën apo emrin e mirë që kanë arritur. Kjo është problem. Besimtari duhet përpiqet të çlirohet nga këto dëshira të dëmshme. Dhe shumë mosmarrveshje mes muslimanëve lindin prej këtyre dëshirave, të cilat ne i kemi të vështirë të kuptojmë. Do mund të kuptojmë se çdo thotë vetpëlqim, vetadmirim, smirë, xhelozi, mllëf, inat, menjëmasi, kryelartësi. Këto gjëra ne i kemi të vështirë të kuptojmë. Mund t'i lexojmë për libra, ngjojmë në për ligjërata, por ama çfarë pasojë të dëmshme lidhni prej tyre? Domthonë, këtu duhet të ndalim. Mosmarrveshjet, grindjet vin për këtë arsye. Vin për shkak të kooperacisë. Për shkak mungesë së shpirtmirësisë të ndërlyshimit. Zihen dy vëllezër musliman sepse janë, domthonë kanë makuturi, janë pangopshëm për shkak. Nuk lëshojnë penë. Ose për shembull zihen sepse kanë smirë. Ose për shembull zihen sepse dikujt i pëlqen vetja dhe nuk don që t'ia kalojnë tjetrit. E kështu me radhë. Pra shumë probleme vijnë për shkak të smundjeve të zemrës. Madje të gjitha vijnë për shkak të smundjeve të zemrës. E prandaj lutemi Zotin që t'i pastrojë zemrat tona. Allahumma ati nafsi taqwaha wa zakkiha anta khairu man zakkaha. Dhe pastroje zemrën time. Sepse vetëm ti e pastron zemrën time. Vetëm Zoti mund ta bëj zemrën të përsosur, të lirë. Anta waliyuha wa mawlaha. Ti je ndihmuesi i zemrës time.
dhe ti je zotrues i zemrës time. Allahumma inni a'udhu bika min ilmin la yanfa'. O Allah, më mbro nga dija e padobishme. Njerëzit marrin dije, po çfarë dije marrin? A marrin dije të dobishme apo dije të padobishme? Edhe kjo vëzë ka rëndësi. Shpesh njeriu mund të marrë dije, por ama dija që merr nuk është e dobishme. Ne duhet të marrim dije të dobishme. Dhe cila është dije e dobishme? Është ajo dije që bazohet në Kur'an dhe në Sunetin e Profetit sallallahu alaihi wasallam. Apo të gjitha ato dije të dynjas, të cilat shërbejnë asaj që ka sjellë Allahu te i dërguari i Tij, të cilat të ndihmojnë që të bëhesh adhurues i sinqert i Allahut të lartësuar, ndërsa llojet e tjera të dijenis janë të padobishme. Dije dobishme është ajo e cila zbatohet. Nëse në qoftë se një dije nuk është frytëdhënëse, nëse një dije nuk reflektohet në veprimet e tua, në sjelljen tënde, në marrëdhëniet e tua me njerëzit, në raportin tënd me Allahun e lartësuar, këtë dije nuk është e dobishme. E prandaj ky është një problem shumë i madh. Kemi, domethënë, mori librash, ligjëratat e mësime të ndryshme, gjojmë rregullisht ligjëratat e ditës xhuma, por nuk përfitojmë as sa duhet. Nuk përfitojmë as sa duhet. Dhe nga ana tjetër, edhe vetë mund të lexojmë, por ndoshta mund të lexojmë gjëra të cilat janë të padobishme. Kjo nxjerr në pah rëndësinë e lutjes që Allahu lartësuar të na mundsojë dije të dobishme. Allahumma inni a'udhu bika min ilmin la yanfa'. O Allah, më mbro nga dija e padobishme. Pejgamberi alayhis salam në mëngjes thoshte: Allahumma inni es'aluka ilman nafi'a wa rizqan tayyiba wa 'amalan mutaqabbala. O Allah, unë të kërkoj dije të dobishme, rizq të këndshëm dhe punë të pranuar tek ti. Pejgamberi alayhis salam i porositë shokut e tij që të thoshte: Allahumma inna nes'aluka ilman nafi'a wa na'udhu bika min ilmin la yanfa'. O Allah, ne të kërkojmë të dije të dobishme dhe të lutemi që të na mbrosh nga dije që është e padobishme. Wa qalbin la yakhsha, dhe nga zemra që nuk ndjen frikë prej teje. Një zemër që lexon ajetet e Kur'anit, dëgjon dhikrin e Zotit madhërisëm, por është e pandjeshme. Kjo zemër është e smurë ose është e vdekur, qoftë nuk ndjen frikën prej Zotit, nuk ndjen madhërinë e Zotit, subhanahu wa ta'ala. Lutju Allahu dhe lartësuaj që të mbrojë nga një gjendje e tillë. Wa min nafsin la tashba'a, dhe nga nefsi i pangopshëm. Edhe kjo është një sëmundje shumë e rëndë. Se kur njeriu është i pangopshëm, atëherë do të përpiqet të fitojë me halal dhe me haram. Do të bëjë edhe gjëra të cilat janë të ndaluara, për shkak se është makut, është lakmues, është i pangopshëm. Nëse Allahu lërtuat të bënd të knaqër, maj sa ke, nuk është rinë dorën të tjerëve. Nuk bën harame. Nuk kërkon risku në përmjet haramit. Si të shkamata, është droga, janë pijet alkoholike, është punësimi në vendet e haramit, Zotin arruajt. Umin da'vët i lajë usë të gjabu leha. Dhe nga lutja që nuk pranohet të këti. Po, mos panimi lutjes të kallahu lërcuar ka disa shkaqe vlezër. Ndë shkaqe të është konsumimi haramit, veshja haram. Kjo është për shkaqeve të mospranimit të lutjes tek Zoti subhanahu wa taala. Ndër lutjet që bënte profeti sallallahu alaihi wasallam është edhe ajo që transmeton Enes radhiyallahu anhu, se pejgamberi alayhi salatu wassalam thoshte: Allahumma inni a'udhu bika min el barasi, wal gjununi, wal gjudhami, wal seji il eskam. O Allah, më mbro nga smundje e barasit. Është një smundje cila shfaqet tek lëkura dhe shndërrohet lëkura, lebra, dhe më thënë, po ndoshtë nuk është fare lebra, kthehet lëkura si kore e bardhë. Wal gjunun, dhe nga çmendja. Wal gjudham, dhe nga gërbula, një smundje e cila bën që të kputen
të kute copi i mishë nga trupi, smundje në gjithësesh, smundje shumë e rëndë, ose jil e skam dhe nga smundje të këshia, si që është kanceri, është verbëria, sida, e tjerë, zotin e ruajt. Allahumma, inni a'udhu dhe bika, min el baras, wal gjunun, wal gjudan, ose jil e skam. Profetës sallallahu alaihi wasallam gjithashtu lutej duke thënë: Allahumma inni a'udhu bika min munkaratil akhlaqi wal a'mali wal ahwa. O Allah, më ruaj nga sjelljet e këqija, nga punët e këqija dhe nga dëshirat e këqija. Më ruaj nga sjelljet e këqija. Ka sjellje të mirë, ka dhe sjellje të keqe. Sjellja e keqe është menimallësia. Sjellja e keqe është mungesa durimit. Sjellja e keqe është vetëfëlqimi. Është kotracia. Është lëndimi të tjerëve. Është mundimi të tjerëve. Punët e këqija janë të shumta. Të gjitha haramet hyjnë tek punët e këqija. Dhe pastaj thoshte: "Wa lahwa", dhe dëshirat e liga. Si që janë bindjet e këqija, të dëmshme, besime dhe doktrinat që bien ndesh me fenë islame. Dëshirat e liga në përgjithësi. Si që janë, për shembull, dëshira për të duhur, kur bën një punë. Dëshira që të lavdrojnë të tjerët, kur bën një punë të mirë. Qëllimet e këqija. Të gjitha këto janë të dënueshme, janë të papranueshme. E prandaj lutesh Allahut të rrethuar që të të ruaj prej tyre. Një burr që quhej Eshkel ibn Humejt, i thot profetit sallallahu alaihi wasallam: "O i dërguar i Allahut, më mësoni lutje." Profeti sallallahu alaihi wasallam tha thuaj: "Allahumma inni a'udhu bika min sharri sam'i wa sharri basari wa sharri lisani wa sharri qalbi wa sharri maniyati." O Allah, më mbro nga e keqja e syrit tim, e keqja e veshit tim, nga e keqja e gojës time, nga e keqja e zemrës time dhe nga e keqja që mund vijë nga organet e mia gjinitale. Besimtari duhet të ruaj gjymtyrët e tij, të ruaj pjesët e trupit nga harami dhe të lutet Allahut të rrethuar që ta sqaroj gjymtyrët e trupit nga harami. Në hadithi kuptojmë se besimtari është përgjegjës për atë që thot, për atë që shikon, për atë që dëgjon. Është përgjegjës dhe do të pyetet ditën e gjykimit për lëvizjet që bën, për marrëdhëniet e tij. Prandaj lutemi Allahut të rrethuar që të na ruaj nga e keqja që vjen nga shikimi, apo nga dëgjimi, apo nga shprehja, nga të shprehurit. Është e keqe për shembull që të shohësh haram, apo të mos e përdorësh, të mos shfrytëzosh mirësinë e shikimit për të shikuar mirësitë e Zotit subhanallahu teala. Krijesat e Zotit, duke nxjerrë mësime. Është e keqe që të dëgjosh haram, si për shembull dëgjosh muzikë, kjo është haram. Ti lutesh Allahut dhe rasul që të ruaj nga muzika, se është dëm, është haram. Është e keqe të flasësh, të fliqësh gojën, të thuash fjalë të pista. Pejgamberi alayhis salatu wassalam nuk ishte gojë fliqur. Dhe nuk i pëlqente ata të cilët ishin gojë fliqur. Pejgamberi ka thënë: "Iyyakum al-fuhsha wat-tafahhush, fa inna Allah la yuhibbu al-fahisha al-mutafahhish." Ruhuni nga fliqja e gojës. Sepse Allahu lezuar nuk i donë ata cilët e fliqin gojën dhe kështiren vulgar, gojë fliqër. E anë e alesratu vë selam, ka thënë hadith, lejse lë mu'minu billa'an, vële të ta'an, vële lë fahishe, vële lë bedhi, besimtari nuk malkon,
nuk i përçmon të tjerët, nuk akuzon, nuk shprit kundra të tjerëve, nuk e flis gojën. Besimtari është i lirë, është i rregullt, është i sjellshëm, është i shkueshëm me të tjerët. Flet ëndër. Kështu është prej profetit sallallahu alaihi wasallam. Pra lutim Allahun rasul që të na ruaj nga e keqja e syrit, e veshit, e gojës dhe organeve gjinore. Se Zoti na ruaj pasojat e marrëdhënieve të palishme janë jashtëzakonisht të rënda. Sa e sa familje janë shkatruar për shkak të marrëdhënieve të palishme. Sa lidhje parafisnore janë kputur për shkak të lidhjeve parafisnore. Sa smundje kanë ardhur për shkak të lidhjeve të palishme seksuale. Pastaj sa smundje shpirtërore, stresi, pikëllimi, shqetësimi vijnë për shkak të marrëdhënieve të palishme. Pa folur këtu për dënimin që huajnë të njerëz në varr, për dënimin që i pret në botën tjetër Zoti na ruajt. Pastaj dhe sprovat që u jep Allahu lartësuar në familje, se në qoftë se njeriu tenton të marrë nderin femrave të tjera, do të sprovohet në familjen e tij. Është sherr i madh, në fjalë. Është sherr i madh marrëdhënie e palishme. E lusim Allahun lartësuar që të na ruaj prej tyre. Nëse njeriu garanton dy gjëra, ruan gojën e tij dhe ruan organin e tij gjinor, Allahu lartësuar garanton për të xhenetin. Kështu ka thënë pejgamberi alayhisalatu wassalam në hadith. Dhe në kohën tonë është bërë shumë e vështirë që njeriu të ruaj gojën, të ruaj organin e tij gjinor, sepse stimulohen më të mëdha haramet që vijnë prej këtyre dy organeve, organit, do më thënë, gojës, dhe organit gjinor. Zotin e ruajt, e prandaj besimtari ka nevojt madhe që të bëjt të lutje. Të lutët Allahu të lartësuar që të ruaj nga të qijat, të ruaj gjymtyrët e trupit të ti, pjesët e trupit të ti, nga haramet. Këto vlezë muslimani ishën disa nga lutje që ka bërë i dërbori Zotit Muhammedi, a.s. E lusë Allahu në lartësua që t'i bëjt të dobishme të gjithë ato që t'gjuam. Të shumë dhe lehërë bëllanëmi.